Për shëndetje mitë e mi, këtë video për e bëj për të gjitha ta të cilët kanë filluar punë me ne me panelin online si agent marketing ose si data enter, po edhe për ata të cilët do të bëhen pjesë deri në datën 14 shkurt. Dhe nëse gjithse cili nga ju që fillon bashkëpunimin me ne me një nga paketat qoftë si data enter qoftë si agent marketing, do të ketë mundësi që në muajin mars çdo shitje që do të realizoj do ta marr 100% fitimin vet. Pra çfarëdo lloj pakete që mund të shes, ai do ta marr 100% fitimin vet. Qoftë edhe paketa mund të jetë 1500 euro, it's okay. Pra fitimi do të jetë 100% i juaj. Për momentin ne vijapim 30% të vlerës që paguan klienti, por për shkakun se duam që të japim një vrull dhe nuk është se na interesojnë shumë fitimet për momenti, po na intereson stafi. Dhe për këtë arsye, po japim një mundësi që në muajin mars, çfarëdo lloj klienti që të gjeni, pavarësisht vlerës që do paguaj klienti, shërbimin e ofron Panairi online, ndërsa fitimin 100% e merrni ju, pra gjithë vlerën që paguan klienti do ta merrni ju. Kështu që më kontaktoni sa më shpejt për t'ja nisur me një nga paketat që ne kemi, qoftë për data enter, qoftë për agent marketingu. Sigurisht që ka një kosto minimale investimi, por ajo është një kosto shumë minimale, sepse vlera e këtyre paketave është dhe sa një shërbim që marrin bizneset. Atëhere, më kontaktoni që të orientoj se si të bëheni pjesë e platformës, si të filloni punë si data enter dhe si të përfitoni këtë super bonus për muajin mars. Ciao.